nga prioritetet e veta është pa diskutim turizmi. Jemi krenarë sepse numri i turistëve nga vitin vit të vjen gjithmonë në rritje. Kjo pikërisht sepse turizmi ka qenë prioriteti jonë si bashki dhe gjithashtu është promotori zhvillimit ekonomik të qytetit tonë. Sot kam nderin që të lançoj nismën që bashkia jonë ka marrë për rrjedhimin e njësive arkeologjike në qytet dhe krijimin e një parku arkeologjik me në krye asetin më të shmuar qytetit tonë që është pa diskutim amfiteatri Romak që ju të gjithë e njini. Edhe njerë, pa dashur të zgjatem shumë, dua të falenderoj dhe shpresoj që të kemi mbështetjen e bashkimit evropian, delegacionit dhe pa diskutim donatorve tjerë në këto nisma tona, cilat gjithmonë kemi nevojë për partner të ndryshëm për të bërë atë diferencën në fushën e turizmit. Siç dihet, qyteti jonë, një nga prioritetet e veta është pa diskutim turizmi. Jemi krenarë sepse numri i turistëve nga vitin vit të vjen gjithmonë në rritje. Kjo pikërisht sepse turizmi ka qenë prioriteti jonë si bashki dhe gjithashtu është promotori zhvillimit ekonomik të qytetit tonë. Unë dua të falenderoj pa diskutim delegacionin Europian dhe përfaqësuesen e saj që në përmjet projektit Bashkit për Europën na mundësoj këndin e BE-s pranë bashkisë tonë, duke mundësuar ofrimin dhe shkëmbimin e informacioneve mbi politikat e bashkimit Europian dhe procesit të integrimit Shqipërisë në familjen Europiane. Also very happy to be here today because this topic, the cultural heritage matter, is particularly important for the EU. The European Union is built on the richness of its diversity. Edhe për faktin jam e kënaqur edhe për faktin se trashëgimia kulturore është një temë e cila është shumë e rëndësishme edhe për vetë Bashkimin Evropian. Vetë Bashkimi Evropian është krijuar mbi diversitetin e kulturave, mbi pasurinë e kulturave. Each country, each nation within the EU has retained its cultural wealth with its languages, with its customs, with its art in every form, and while at the same time coming together